Zotë Osmani, çfarë po synon Greqia? Kur do thot amendament, konkretisht çfarë? Ajo që kemi dëgjuar prej zëdhënësit teorisë greke është fakti që eurodeputetët e partisë Neodemokracia të zotit Mitsotakis kanë ndërhyrë, kanë lobuar në mbledhjen e Parlamentit Europian duke ndërhyrë me një amendament i cili lidhet drejt për së drejti me procesin e antarësimit Shqipërisë në Bashkimin Europian dhe në rrugtimin tonë duke dhënë kështu një sinjal pala greke, pra dhe Athina zyrtare, që ne do t'ju shqetësojmë në rast se ju nuk i përgjigjeni kërkesave tona, në qoftë se ju nuk e nxirrni Fredi Belerin nga burgu, ne do të fusim në lojë Bashkimin Evropian. Po përse duhet arrit deri aty Greqia? Greqia shkon ku doja ajo. Problemi është si reagojnë palet të tjera, pra pala përballë që është Tirana zyrtare. Unë dëgjova dhe përgjigjen e Ministrisë Jashtme Shqiptar, përgjigja e Ministres Gjaçka është foli me Amerikanët. Pra, sepse këtu ka një nonsens juridik, ligjor, dhe në marrëdhënimet ndërkombëtare. Çpun ka Parlamenti Europian me i vendim gjykatë? Si mundet demokracia, ligjet, sistemi demokratik, bashkimi Europian, që fletë për të drejtat e njeriut, por edhe për pavarësinë e gjyqësorit, për çpun mund të ketë Parlamenti Europian me vendim gjyqësor. A ka probleme qeveria Rama? Ka sa dush? A shtypen minoritetet? Këtu po shtypen shqiptarët, pra. Mund të themi gjithçka ne në nivel politik. Pra, këtu është një popull që sigurisht po shtypet, mund shtypen pa dashje rrugës, mund shtypen edhe minoritarët. Por çështja e Fredi Belerit është çështje që nuk ka lidhje me qeverinë shqiptare. Nuk ka lidhje me drejtat e njeriut, nuk ka lidhje me Parlamentin Europian. Nuk ka... Këtu kemi një vendim gjykate. Zoti Beleri është mbahet e arrestuar për arsye, thot Spaku, se ka pat një procedim nga Prokuroria e Vlorës, është kapur, thot, dhe kemi prova, thot, është proceduar për korrupsion aktiv në bashkëpunim për blerjen dhe për ndërhyrje në procesin zgjedhor për blerjen e votave dhe për korruptimin.